Përblimi do filloj ndarjen me datë 21.12.2016. Për gjithë ata pensionista që kanë datën e pagesës nesër, do të fillojnë të marrin përveç pensionit edhe shpërblimin. E njëjta gjë edhe për ata pensionista cilët e tërheqin pensionin pranë bankave të niveli 2. Të mërkurën pritet të nisë shpërndarja e shpërblimit prej 6.000 lekësh për pensionistët. Drejtoresha rajonale e Institutit të Sigurimeve Shoqërore konfirmoi se buxheti për shpërblimet e fundvitit ka kaluar tashmë në zyrat e postës dhe bankat e nivelit të dytë. Këto pagesa mund të merren në qytet, por edhe në të gjitha zyrat postare në fshatra. Shpërblimet e fundvitit për këtë shtres përfituese mund të merren edhe gjatë vitit 2017. Gjithë se cili do të tërheqë shpërblimin, në qendrën paguese ku tërheqë edhe përfitimin. Çka do thotë Velipoja në Velipoj, apo si mas shpërndarë zyrave postare që ka posta shqiptare, aty do tërheqët edhe shpërblimi. Shpërblimi nuk është i kufizu me datën 31.12. Tërheqë e ti nuk është i kufizu me vetëm dherë me 31.12. Të fund vitit, çka do thotë që jep mundësin me tërheqë shpërblimin edhe prata pensionistat cilën për jarësu ose për tjetër nuk kanë mundësi me tërheqë pensionin dherë me datën e fundit vitit, qoftë edhe shpërblimi ndër me datën e fundit vitit. Pra, u linë drejta të rregjit mbas vitit 3. Numri i pensionistëve që përfitojnë këtë shpërblim në qarkun e Shkodrës është 47.520, ku 34.800 prej tyre në qytete dhe 12.720 në fshatra.